Kreu i PPD-njës Vangel Dule deklaroi se zgjedhjet në Imar po zhvillohen në kushtet e një ambiguiteti ligjshmërie me vullnet të kryeministit Rama. Ai u referua faktit se gjykata administrative nuk ka respektuar afatet për caktimin e një date në lidhje me ankimin që PPD-një ka bërë dekretit presidentit që shpall zgjedhjet më 4 gusht në Bashkinë Jugore. Dule pohon se kjo situatë po krijohet engas me qëllimin që nëse Partia Socialiste i humb zgjedhjet, procesi të shpallet i palishëm. Ne si parti bashkimi për të drejtat e njeriut, më datën 12 korik, ankimuam në gjykatën përkatëse administrative dekretin e presidentit të Republikës, duke kërkuar edhe mas sigurimi për pezullimin e efekteve të tij. Gjykata administrative, duke shkelur haptaz ligjin dhe procedurat, nuk vendos datë gjykimi brënda afatit 5 dytor që parashikohet. Por, e te i kalon e të për më vonë, me qëllimin e vetëm, që të ezaurohen afatet kohore, që ne të mos kemi mundësin e apelimit në ko, ose vendimi i apelimit të bëhet inefektiv, se thjesht ai do të dalë pas datës së zgjedhjes. Pra pamendimi i Zotit Rama është që zgjedhjet në Himar të zhvillohen në një ambiguitet ligjshmërie, me qëllim që në rast se sovrani qytetar i Himarës do arrit të mbrojë votën e vet dhe të zgjedhë të zgjedhurin e vet, atëherë Zoti Rama me gjithë shtetin e vënë në kontroll të tij ta konsideroi procesin të jashtëligjshëm. Në qoftë se Zoti Rama do arrit që ta grabis mandatin e qytetarëve dhe të sovranit të bashkisë Simar, siç bëri në zgjedhjet e 14 majit, atëherë sërish me shtetin e tij të kapu, të arrijë që të sankcionojë këtë arritje të tij.